Não vendo. Dërmetin madhe dhe hapë më dhe zovi një forcë madhe, hapë dritare në mora të të voglën fare se kam 3 vjetë që pëtë rova ajo, zhvratë se pëtu goca po ështu dhe djali me zorë vetë kur dola. Në me din të kjalla, goca nuk i goca në shpi, është stresu fare. I hodhe fëmijët nga dritarja. I pëtë rova ato e shiko ato. Djegu dhe të shpi si ka nërë, më ka nërë komplet. Trumpi që. Po me shpin, çfarë ndodhi? Si që të temi, jam... Kjo shkëputja që shojmë këtu që është hapur një... Shkëputja shpis, tjeglët që kanë qenë momentin që po nëzirë shafmin, tjeglët po binë në komplet. Më bjek e se janë kanë kalu fëmit një traumë, si shë... Goca nuk asë më borë nuk vjenë. Ka shumë frigë, nuk e di. Ku do e galoni natën sot? Kështë, do të këtu me në shvitë. Zbo të fjallë. Jashtë, që të bëjmë? I ka heqë, i ka hukë. Tjera ishte në mëjma, sa nëzika majtë derën që ka dalë jashtë. Që të majtë derën kështu, zdika së me dalë së rangullë të kështu. Më bu në vejtë kështu, të më rangullë të këto. Më ka marrë vojtë në punë i bëjtë, të më për jashtë shvete. Më ka marrë vojtë në punë i bëjtë, të më rangullë të Si jam mundët që të dinit? Sa me zi, uri edhe unë kemi ka heq vjerën, kështu ka qenë uri, kështu purë në madhe, kështu. I kemi qitë se dëmeshëm robët, jemi qitë të vjerë. Ku do e kaloni sot në ata? Për jashtë, ku të kaloni? Keni njoftuar për gjëndje? Po, keni me s'kanë pruvë, unë kom falë fëmijë të vegjel, kom 5 fëmijë të vegjel. Për vejda se në du bëzare për i fusë e zërë, jashtë ose si kohët luptës. Kanarë, bërë gjatat bashkisi kanë pakës, kanë kuve gjatat. Mare, ku të tërguje mare? Të tërguje shë vete, shke shë të gëmogjo. Ke qënë brënda banesës kura të rmeti? Mare, shë një gjithë me, do të mojnë me tje, do të mojnë me tje, do të mojnë me tje. Qa? Ja, të më bërë. Qa e të drejtë, të komë, he? A të rafra, pa e përke i vides. E ndjeve, po. Ja, mas é que tu não acha que é de um dado, acho que é de...